Julian Deda, dedikim special të bijës për ditëlindje, të dua më shumë se frymën që marr. Humoristi i njohur shqiptar Julian Deda, jo vetëm që është një aktor mjaft i dashur për publikun, por është edhe një baba mjaft i përkushtuar. Juli publikon her pas here për ndjekësit e tij në Instagram fotot familjes dhe fëmijëve. Dhe pak minuta më par ka treguar se vajza e ti ka ditëlindjen. Ti e gëzimi par, ti e vogla ime rritur dhe unë të dua, më shumë se frymën që marë, gëzuar ditëlindjen zemra ime, shkruan aktori këra fotos me të bijen.